Berisha, keni pasur një takim me kryeministrin Kurti? A po votoni kryetarin e Për kuvendit? ne ka shumë rëndësi me nisë institucionet sa më parë. A jeni pre, a jeni pro ku- uh, kryetarit kuvendit Asnjëherë dhe s'kemi formimit qenë qeverisë? pengesë e ndërtimit të institucioneve, po shpresoj që kemi marrë përgjegjësi. A ishte takim me zotin Kurti? Nuk e kemi diskutuar, nuk e dim akoma, s'kemi propozim. Unë kam marrë deputet i Kuvendit të Kosovës edhe do ta kryej detyrën time ashtu siç më kam. Jo, nuk kemi ala marrëveshje. Kemi dy bisedu, por akoma s'e kemi një marrëveshje. Zoti Berisha, a patët një takim me kryeministrin? Absolutisht për, sepse jemi për me ndërtu institucione, është Kuvendi i Kosovës, pastaj shohim se si ka. Po për formimin e qeverisë Kurti 3? Cila ka qenë tema e diskutimit, a ka tregu kënd ka me Po flasim për propozu? institucione, sigurisht që kemi folur për institucione. Jo, nuk e di, nuk kemi. Po çfarë vendimi keni marrë ju? S'e di more akoma. A s'kemi keni marrë emër, ndonjë s'kemi- propozim nga Kurti gjatë bisedës? Jo, jo, s'kemi emër, nuk kam emrin që me dita votoj ose votoj. Ndonjë propozim për ministri? Si këtu i kemi diskutuar, i kemi hapur, tash po presim me marrë përgjegjësi. Varet emri, se Keni marrë përgjigje domethënë hala për ato kushte që keni vendosur. S'kemi diskutuar, sepse po flasim një për konstituimin e kuvendit, pastaj është faza e ndërtimit të institucionit të qeverisë. Ne jemi të gatshëm me marrë detyrë, për A do të thotë, a varet emri i propozuar prej vetëvendosjes nëse ju e votoni për kryetar apo? Edhe një herë. A varet se kënd e propozon vetëvendosja nëse ju e Për votoni? ne, nuk ka, si Parti Liberale Egjiptiane nuk ka rëndësi emri. Ka rëndësi ndërtimi i institucioneve dhe secili secili kandidat që vjen, ne do ta votojmë kandidatin për kryetar.